Olta Qan dhe dëshiron të largohet nga Big Brother VIP Albania. Pas prajmit të natës së shkuar, aktoria Olta Gixhari ka shpërthyer në lot, duke se malli për të afërmit, sidomos për djalin, bëri që të kishte një gjendje të tillë emocionale. Asaj u gjend në pranë Maestro. Biseda e tyre ka qenë: "Çfarë ke që e mërzitur? Ti je vajzë e fortë, je grua e fortë. Shiko, çdo gjë ka një sakrificë. Nuk mundem më. Do të them diçka, Olta. Dua të iki. Ti mendon se jetën e kam bërë për të pasur siç e kam tani në këtë moment? E kupton se sa e vështirë e kam patur? Kam krijuar vetë dhe ndërtuar vetë. Kurse ti e ke patur diçka të ndërtuar. Është shumë e dhunshme këtu. Nuk mundem më," ka treguar Olta ndër të tjera ku dëshiron që të largohet nga Big Brother VIP Albania.